Saga e negociatave në Maqedoni për formimin e qeverisë së re ka prodhuar dezinformim në Shqipëri, duke i bërë qesharake jo vetëm disa media të rëndësishme dhe portale online në Tiranë, por edhe disa politikanë, e madje edhe Partinë Demokratike që ka përshëndetur zyrtarisht përmes një deklarate, arritjen e një marrëveshje mes BDI-s dhe VMRO-s për qeverinë. Partia Demokratike i uron suksese qeverisë së re në Maqedoni dhe premton se nesër në qeverisje të vendit do të jetë një partnere serioze për të realizuar projektin madhor të integrimit euroatlantik të rajonit tonë si një rrugë e sigurt e forcimit të paqes e stabilitetit në të. Ky nxitim për të konfirmuar dhe uruar një marrëveshje të paqen, nxori më në pas synimin e opozitës shqiptare për një koalicion VMRO-BDI. Kjo ndodhi teksa kryesia e BDI-s vazhdonte bisedimet, e në kohën kur debati më i madh ishte tek roli i Gruevskit këto vite në raport me shqiptarët, që i çoi deri në pragun e një lufte civile me rastin e Kumanovës. Për këtë arsye, në faqen e Partisë Demokratike në Facebook u shpërnda deklarata, ka patur edhe reagime dhe indignat nga gazetarë e qytetarë të Maqedonisë, që e akuzojnë këtë parti për mungesë totale serioziteti. Të futur në një garë për gjoja lajmin e fundit ekskluziv, mediat, edhe pse me korrespondent në Shkup apo Tetov, kanë dalë bllof, duke dezinformuar publikun dhe duke shkaktuar konfuzion. Ato bën pjesë të kësaj loje edhe politikanë si Pandeli Majko, Tritan Shehu e të tjerë, që kanë reaguar në profilet e tyre sociale duke përshëndetur një marrëveshje të paqënd. Gjithçka ka ndodhur në kohën kur kryesia e BDI-s ishte mbledhur prej orës të tëra, por nuk ishte dalë me një qëndrim apo deklaratë publike për arritjen ose jo të marrëveshjes. Kjo rezultoi më pas një fake news, lajm i rrem, i shpërndar me shpejtësi në internet dhe mediat sociale, por tani ajo që mbetet është realiteti. Maqedonia është ende pa qeveri.